historia, popor Ramaji, na keni mbyllur kafas dhe po bëni me ne prestigjatorin. Me shumë mundësi, si çdo protestë jemi i bukur që anuron se jemi. Është momenti më i mirë për të ndruar këtë realitet. Ik! Nëna dhe babalar, gjyshe dhe gjyshër, të cilët kanë përcjell me lodhë dhe dhimbje, fëmijët e tyre jashtë, por jashtë sot me ne, do jetë gjë në fund.